Në fund të një viti natyrisht që të gjithë ulen dhe bëjnë llogarit se sa kanë shpenzuar apo fituar, ky vit shumë i vështirë për të gjithë, që nga qeliza më e vogël e shoqërisë deri tek shteti, duket se do të mbyllet ashtu siç nisi, i vështirë. Megjithatë, pavarësisht të gjitha këtyre, tradita e festave të fund vitit duket se nuk i ka stepur njerëzit që t'i bëjnë shpenzimet e parashikuara, që fillojnë që me Krishtlindjen e deri tek viti i ri. Mbyllja e gjatë me sa duket i ka lodhur qytetarët, të cilët gjejnë një mundësi për të mos e jetuar ndryshe këtë fund vit, qoftë edhe tek blerjet e festave. Megjithatë, në terma matematikore, si ishte në fakt ky vit? Çfarë efekti patin portofolin e gjithë secili tërmeti në pas pandemia? Ne flasim për ditë për ekonomi, për GDP-n, për PPP-t, për konsensione dhe blerje të mëdha, por të gjitha në fund përkthehen tek xhepi i gjithë secilit. Dhe kur themi këtë xhep, ka edhe një i varfër, edhe një deputet, edhe një pronar. Pa makinë llogaritëse, por me të ftuar do të bëjmë disa llogari të këtij viti në këtë edicion. Jemi shumë pranë marrjes së dozave të para të vaksinës, deklaroi kryeministri Rama, i cili njoftoi se procesi i vaksinimit do të kryhet në stadiumin kombëtar në Tiranë. Kreu i qeverisë thotë se do të ndërtohet edhe një spital i ri. Bon Natale. Në mesazhin Urbi et Orbi, Papa Francesku kërkoi shpërndarje të barabartë të vaksinave kundër COVID-19. Krishti lindi për të gjithë. Dhe jo për disa, tha kreu i Selisë së Shendit, i cili bëri thirrje për bashkëpunim përballë sfidave me të cilat përballet sot bota. Në meshat përkatëse të mbajtura në vendin tonë, mesazhi i kësaj dite të rëndësishme për besimtarët e Krishterë u fokusua tek triumfi mbi dhimbjen, si dhe vaksina kundër COVID-19 si simbolika e shpëtimit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve negocion me 6 kompani për tenderin e blerjes së pajisjeve elektronike për zgjedhjet e 25 prillit. Kjo procedurë ndihmon në kohë komisionin, por nuk garanton transparencë mbi një tender me vlerë rreth 27.5 milion euro. Pas Italisë, Greqia zyrtarizon zgjerimin e ujrave territoriale në detin Jon nga 6 në 12 mili detare edhe me Egjiptin. Përcaktimi zonës ekonomike ekskluzive me Shqiprinë, ndërkohë pritet të zgjidhet në gjykatën ndërkombëtare të Hagës. Reali Madridit kryeson klasifikimin e UEFA si skuadra më e mirë, pas tyre renditen Bavarezët e Bayernit Mynihut, ndërkohë nga ekipet shqiptare Tirana kryeson listën e ndjekur nga Skënderbeu dhe Partizani që plotësojnë podiumin. Mirëmbrëma. Në mesazhin Urbi et Orbi me rastin e Krishtlindjeve, Papa Francesku kërkoi shpërndarje të barabartë të vaksinave kundër COVID-19. Krishti tha ai lindi për të gjithë dhe jo për disa, i cili bëri thirrje ndërkohë për bashkëpunim përballë sfidave me të cilat përballet bota. Bon Natale. Vëllezër të gjithë, vaksina për të gjithë. Me këtë mesazh u drejtua qytetit dhe botës Papa Francesku në ditën e Krishtlindjeve. Ndryshe nga çdo vit, Papa e përsodhi nga brenda Bazilikës së Shën Pietrit mesazhin Urbi et Orbi, e jo në balkonin në sheshin e famshëm ku mblidhen zakonisht mira besimtar. Një fëmi lindi për ne. Lindja është gjithmonë burim shpresë. Është jetë që shpërthen, është premtim për të ardhmen. Fëmia lindi për të gjithë familjen njerëzore e jo për disa. Në një moment të tillë të shënuar nga pandemia pa barazitë sociale dhe ekonomike, kemi nevojë për vëllazëri, shtoi mëtej Papa, ndërsa bëri thirrje për shpërndarje të barabartë të vaksinës dhe për të ndihmuar më të varfrit. Sot në këto kohë të errta dhe të pasigurta për shkak të pandemisë, shfaqen disa drita shpresë, si krijimi i vaksinave. Por që këto drita të ndriçojnë dhe të sjellin shpresë tek i gjithë njerëzimi, duhet të jenë në dispozicion të gjithëve. I lutem të gjithë qeverive, sipërmarrësve apo organizmave ndërkombëtar, të promovojnë bashkëpunimin dhe jo konkurrencën. Vaksina duhet të jetë për të gjithë, veçanërisht për më të doptit. Papa u lut gjithashtu për shtetet e trazuara nga konflikti si Libia, Iraku dhe Libani, e për paqja fatgjatë mes palestinezve dhe Izraelit, në tokën ku siç tha lindi shpëtimtari. Në vigjilje të Krishtlindjeve, kreu i Selisë së Shenjtë drejtoi një mesh të thjeshtë në Bazilikën e Shën Pietrit, ku morën pjesë vetëm pak persona. Gati e zbrazur edhe kisha e lindjes në Betlehem, ku mesha u drejtua nga Pier Battista Pizzaballa.
Në vendin tonë, këtë vit, besimtarët e krishterë i kremtuan krishtlindjet jo në mesnat, por për para orës policore të vendosur për shkak të pandemisë. Në kryeqytet janë mbajtur mesha në pranit besimtarve, lutit e të cilve, kanë qenë për një vit më të shëndetshëm se sa ai që po lëm pas. Ndryshe nga vitet e kaluara, këmbanat e kishave këtë herë nuk ranë në mesnat, por midis orës 18:00 dhe 18:30, lindja e krishtit u kremtua nga mira besimtarë në Shqipëri, ku një pjesë e tyre nën masa të distancimit social ndoqën meshën më nga afër. Në kryeqytet besimtarët katolikë ishin të pranishëm në katedralen e Shëmpalit. Imzot George Frendo shpërndau lutje për të gjithë njerëzit në vështirësi ekonomike dhe shëndetësore. Kjo natë në fakt na fton të bashkohemi me Jezusin në denesën e tij. Dhe të bashkojmë lotet tona me ato të foshnjës Jezus, të lindur jashtë shtëpisë, duke kujtuar shumë persona që son të pokalojnë natën jashtë shtëpisë. Edhe ata që para disa muajsh kanë humbur shtëpinë e tyre nga tërmeti dhe ende banojnë në një tendë. Ndërkohë gjatë paradites së të premtes, besimtarët ortodoks kanë kremtuar krishtlindjet në katedralen Gjallëja e Krishtit. Kryepeshkopi Anastas drejtoi meshën në pranitë të 10 besimtarve. Vetëm një muaj më parë kryepeshkopi u infektua nga COVID-19. Madje gjendja e tij u rëndua duke u detyruar të shtrohet në një spital në Athinë, por pas trajtimit ai e fitoi betejën me jetën. Paqe te gjitheve. Lutje pati edhe për shpëtimin nga pandemia me shpresë edhe nga vaksina që pritet të mbërrisë së shpejti në Shqipëri. Do të kremtojmë me thjeshtësi, me privim, por edhe me dhimbje për ata që ndruan jetë të vetmuar dhe për sa mbi jetuan mes hidhërimit dhe dëshpërimit, të torturuar nga vështirësitë të shumë llojta. Se vaksina që pritet të jep zgjidhjen për të dalë nga robëria jone shumë anshme e koronavirusit, vjen në jetën tonë si një dhuratë e veçantë krishtlindjeje. Pandemia ka diktuar rregulla të reja dhe lëvizje të kufizuara edhe gjatë fundvitit. Ashtu sikurse krishtlindjet, të cilat nuk u kremtuan në mesnat, e njëjta gjë pritet të ndodhë edhe me ndërrimin e vitit. Rrugët e kryeqytetit do të jenë bosh. Qindra besimtarë katolik kanë thyer çdo rregull dhe distancë në këtë kohë pandemie, duke mbushur sallën e katedrales në qendër të qytetit të Shkodrës për të pritur lindjen e Jezu Krishtit. Ndërsa në qytetin e Korçës, mesha e lindjes së Krishtit u mbajt në masa të rrepta anti-Covid dhe në sallë nuk futeshin më shumë se sa 20 besimtarë njëkohësisht. Tuneli dezinfektues në hyrje të katedrales katolike në qendër të Shkodrës, si dhe maskat në fytyrë, ishin të vetmet gjëra që të linin të kuptojë se po jetojmë në një kohë pandemie. Ndryshe nga sa ishte parashikuar, shumë besimtarë kanë preferuar të jenë të grumbulluar për të marrë pjesë në meshën e lindjes së Jezu Krishtit, dhe siç duket edhe nga pamjet, salla e katedrales ka qenë të mbushur. Imzot Mashafra në fjalën e tij u ka bërë thirrje besimtarve që të mos i dorëzojnë të keqes, e cila synon tim poshtë. Mos dorëzohemi, është fjalë e fundit që jap në këtë brëmje, në këtë predikim të shkurtër. Të mos i dorëzojmë të keqes, të mos i dorëzohemi skurajimit. Skurajimi është si janë prapaderës. E shejtani na nxit që të skurajohemi, të humbim shpresën. Por shpresa është në duart të Zotit dhe në duart tonë. Krejt e kundërta ka ndodhur në meshën e mbajtur mëngjesin e 25 dhjetorit në katedralen ortodokse në Korçë. Besimtarët kanë respektuar distancën dhe në sallën e saj nuk hynin më shumë se 20 persona së bashku, duke ruajtur distancat. Kjo është hera e parë që shqiptarët detyrohen ta festojnë krishtlindjen me rrethin e ngushtë familjar. Ora policore për shkak të pandemisë ka bërë që edhe Korça, qyteti më i preferuar për të pritur lindjen e Krishtit, të jetë i boshatisur dhe i heshtur. Si asnjëherë më parë, krishtlindja në Korçë kaloi në qetësi totale. Rrugët dhe sheshet ishin të boshatisura. Ndryshe nga herët e tjera, kur mbrëmja 24 dhjetorit i gjente rrugët e qytetit plot me njerëz që uronin lindjen e Jezu Krishtit. Këtë vit, në rrugët e qytetit të Serenatave, shikoheshin vetëm mjetet e policisë që kontrollonin respektimin e ndalim qarkullimit për shkak të pandemisë COVID-19.
eshtura kanë qenë edhe lokalet, që në Krishtlindjet e mëparshme nuk arrinin dot të shërbenin klientëve. E njëta situatë ka qenë edhe në qytetet e tjera të vendit, rrugë të boshatisura ku shikoshin vetëm uniformat blu. Pas 30 vitesh demokraci, kjo është era parë që Krishtlindja festohet nga shqiptarët vetëm me rrethin e ngushtë familjar, njësoj si në kohën e regjimit komunist. Në meshën e mbajtur në katedralen Nën Tereza në Kosovë, vimzot Dot Gjergji u lut për të prekurit nga koronavirusi dhe u kërkoj politikanëve që të gjenë gjuhën e përbashkët në të mirë të vendit. Mesha me rastin e Krishtlindjes u mbajt edhe në katedralen Nën Tereza në Prishtinë, ku përveç pjesëtarëve të klerit ishin të pranishëm edhe kryeministri në detyrë Abdullah Hoti dhe zyrtar të tjerë të lartë. Lutjet për viktimat të prekurit dhe ata që luftojnë në frontin e parë të pandemisë së koronavirusit ishin në fokus të ceremonisë zyrtare drejtuar nga imzot Dot Gjergji. Imzot Dot Gjergji pati edhe një porosi për spektrin politik në vend, duke i ftuar që të gjejnë forcën për të pajtuar e të japin zgjidhje problemeve që shqetësojnë qytetarët. Mbretëresha Elizabeth dhe Duka i Edimburgut, Princi Filip, po kalojnë festën e Krishtlindjeve të veçuar nga familje e tyre për shkak të kufizimeve nga pandemia. Çifti mbretëror britanik po qëndron në kështjellën Windsor dhe jo në Sandringham, ku mblidheshin tradicionalisht çdo vit. Madje për këto festa nuk do të ketë as vizita mesantarëve të familjes mbretërore britanike. Mbretëresha Elizabeth ndërkohë këto Krishtlindje hoqi dhe dorë edhe nga shërbesa e zakonshme në kishë dhe është lutur në mënyrë private për të shmangur turmat. Për herë të parë që prej zjarit të vitit 2019 në katedralen e Notre Dame-it mbahet koncerti tradicional i Krishtlindjeve. Rindërtimet në monumentin simbol të Parisit vazhdojnë dhe pjesëtarët e korit mbanin veshje mbrojtëse. L'homme se dépasse. Me kapele dhe kostume mbrojtëse për të treguar se katedralja ende po rindërtohet, pjesëtarët e korit të Notre Dame-it të famshëm kënduan brenda monumentit mesjetar për herë të parë që kur një zjarr gati e shkatroi atë. Koncerti në vigjilje të Krishtlindjeve është një traditë vjetore në Francë. Eventi i zhvilluar pa audiencë, u regjistrua më herët gjatë muajit dhe u transmetua në televizion pak para mesnatës. Kori performoi pjesë klasike të Mozartit dhe Schubertit, por edhe një repertor festiv si Jingle Bells apo Silent Night. Struktura me arkitektur gotike dhe një prej atraksioneve kryesore të Parisit u përfshin nga flakët në 15 prill të 2019-s. Zjarri shkatëroi çatin dhe kullën karakteristike me maj. Presidenti Emmanuel Macron u zotua të rindërtoi katedralen brenda 5 viteve, por deri më tani shumica e punimeve janë fokusuar për ta bërë ndërtesën të sigurt, përfshirë pastrimin në mbetjeve toksike. Ndryshe nga vitet e kaluara, plazhet e famshme të Australisë nuk ishin plot me njerëz këtë herë për festën e Krishtlindjeve. Për këtë ndikoi pandemia koronavirus, por edhe moti jo i mirë. Plazhet e famshme të Australisë ishin thuajse bosh në ditën e Krishtlindjeve, duke i dhënë mundësinë e rrallë banorëve lokal që ta kenë vijën bregdetare thuajse për vete. Kufijtë e jashtëm të mbyllur kanë bërë që turizmi të jetë mjaft i kufizuar, por ajo që i mbajti njerëzit larg atraksionit ikonik Bondi Beach, një destinacion tradicional për Krishtlindje për mirave çdo vit, ishte moti jo i mirë dhe pandemia koronavirus. Duhet të jemi të pranishëm, të sillim gëzim përballë situatës, të sillim rreze shpresë dhe pak çmenduri. Për këtë është plazhi Bondi dhe për këtë janë Krishtlindjet. Erdha këtu 4 vite më parë me pushime dhe nuk u largova kurrë.
Isha një djalë tradicional britanik, por duhet jetoja në Bondi. Kështu që nuk ka traditë më të mirë për Krishtlindje se sa të vish këtu dhe të festosh me pak zhytje në det. Në mesditë vetëm rreth 100 persona po notonin, bënin surf dhe shkrepnin fotografi afër një peme Krishtlindjesh të vendosur nga rojet bregdetare. Ndërka që Australia rënditet mes vendeve që ka menaxhuar më së miri pandemin dhe numëron 28.000 raste dhe 908 jetë të humbura nga koronavirusi. Edhe pse vaksina nuk ka mbërritur ende, vendi se ku do të zhvillohet fushata e imunizimit në vendin tonë është përcaktuar. Kryeministri Rama gjatë takimit që zhvilloi me disa mjek dhe infermier të spitalit infektiv për të shkëmbyer urimet e Krishtlindjes, njoftoi se vendi ku do të kryhet vaksinimi do të jetë stadiumi kombëtar këtu në Tiranë. Jemi shumë afër finalizimit të marrëveshjes për të pasur dozat e para, pohon Rama, që tregon se disa prej tyre janë premtuar nga shteti bullgar. Stafi të infektivit ndërkohë ai u dha edhe larmin e ndërtimit të një spitali të ri. Kjo dhurat simbolike e Krishtlindjes nuk ishte e vetme që Edi Rama u kishte rezervuar mjekëve dhe infermierëve të spitalit infektiv. Me mbarimin e pandemisë, kryeministri njoftoi ndërtimin e një spitali infektiv të ri. Godina do mbylli në mënyrë të lavdishme misionin e vet, se mbas kësaj lufte do bëhet Godina e re. Po. Edhe lajmi është ky. Me ngjatimin edhe të kredit bankës botërore, tashmë infektivi është përfshirë në planin ton për tu rindërtuar. Mbyllja e luftës do jetë me ceremoni. Profesor Esha me profesor Tritani të dy me sustat në dorë për t'i vënë dinamitin kësaj. Rama zbuloi dhe ku është vendosur të zhvillohet fushata e vaksinimit. Kemi filluar të adaptojmë një projekt tek stadiumi Er Albania për vendosur gjithë ekipet që do bëjë vaksinimin se siç kemi dëgjuar dhe nga të tjerë dhe që nga kanë sugjeruar në mjedis të hapur është shumë më mirë, por të pas edhe rradha të kontroluara, sigurisht mjedis i hapur, por prapë dhe i mbyllur. Sa i përket sigurimit të dozave të para, kreu i qeveris u shprej optimist. Jemi shumë afër përmbylljes së një marrëveshje me disa komponent për vaksinën, kështu që besoj që në fillim të vitit do të kemi edhe dozat e para dhe dozat e para sigurisht janë për ju edhe do hidhet me short dhe bëj për para në jata për të bësht i tanë Njën për gjithësi që hap rrugën të e di Një sasi simbolike ja ka premtuar Bulgaria se u folë tu për Maqedoninë e Veriut për shumë po ato janë 100 doza që Bulgaria ka deklaruar që do t'jap, për Maqedoninë e Veriut njësoj si për ne. Ne nuk e kemi deklaruar këtë gjë, e para është një shprehje si thosh dashamirësie, po s'është fakt. Dhe e dyta s'kemi dashur të bëjmë fjalë, po jemi shumë afër. Të parat që do të vaksinohen do të jenë stafi i spitaleve Covid, më pas mësuesit dhe punonjësit e policisë, pohoi kreu i qeverisë. Edhe përgjatë 24 orëve të fundit, ritmi përhapjes COVID-19 në Shqipëri vijon të jetë i ulët, krahasuar me shifrat e pak ditëve më parë. Sipas raportimit të Ministrisë së Shëndetësisë, nga 2184 testime kanë rezultuar pozitiv 553 qytetarë, ndërsa kanë humbur jetën 9 personat moshave nga 52 deri në 81 vjeç. Në 24 orët e fundit janë shëruar 514 qytetarë, ndërsa në 4 spitalet COVID po trajtohen 309 pacient, 22 janë në terapi intensive, nga cilët 9 të intubuar. Në qendrën kombëtare të biznesit është zyrtarizuar transaksioni ku Kastrati Group ka bler 100% të aksioneve të Tirana International Airport që menaxhon koncesionin e aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza. Aksionet u shitën nga Real Fortress Private Limited në pronësi të grupit kinez të shërbimeve financiare China Everbright. Sipas kontratës, paketa totale e aksioneve u ble për 71 milion euro që do të bëhet në dy pagesa.
Historia e shitjes dhe blerjes aksioneve të aeroportit të vetëm në Shqipëri ka nisur në vitin 2004, kur kontrata e koncesionit u morë fillimisht nga tre aksionerë, Albanian American Enterprise Fund, DEG Deutsche Investments dhe Avi Alliance GmbH. Në vitin 2016, këtat fundit, ja shitën aksionet e TIAS, kompanisë kineze, China Everbright. Shitja sërish e aksioneve ndodhë në një kohë kur aeroportit vetëm në Shqipëri është hequr ekskluziviteti, që pengonte edhe hapjen e aeroporteve të tjera. Ndërkohë, qeveria ka njoftuar se ka nisur puna për vënien në funksionim të aeroportit Kuksit. Heqja e ekskluzivitetit e shtoi afatin e koncesionit të aeroportit me 2 vite shtesë, nëse do të hyjë në funksion edhe aeroporti i Vlorës, tenderi të cilës është shtyrë disa herë, Tirana International Airport mund të marrë 2.5 vjet të tjera shtesë. Festat e fundvitit po nxisin njerëzit që të shpenzojnë për ushqime, veshje, pajisje të tjera dhe udhëtime, duke nxitur qarkullimin e parasë në një ekonomi që e vuan krizën e konsumit që prej muajit mars. Edhe pse 2020 i reduktoi të ardhurat për shumë familje, për vitin e ri nuk do të mungojnë dhuratat. Pandemia nuk ka arritur të prish frymën e festave këtë fund dhjetori, ku të shumtë kanë qenë ata që janë drejtuar qendrave tregtare. Krishtlindjet dhe viti ri janë periudha kur shqiptarët edhe shpenzojnë më shumë për pazaret e fundvitit. Përmes dhuratave për miq dhe familjar apo për të përfituar nga uljet e dyqaneve, njerëzit shpenzojnë duke rigjelluruar një ekonomi të prekur fort nga kriza këtë vit. Covid-19 i kishte shtyrë shqiptarët drejt kursimit, por darka e fundvitit, udhëtimet për argëtim apo vizitat tek miq dhe familjarët janë tradita që kërkojnë shpenzime nga familjet shqiptare dhe nxisin qarkullimin e parasë. Për të lënë pas krave një vit të vështirë, edhe këtë herë nuk do të mungojnë dhuratat. Për kë po blini dhuratat? Pajti për librit. Çfarë po blini? Në fund drejtën bluzë i kam deri tani, do t'i marrë në një lodër të vogël. Familjar. Për familjarët më shumë. Për vetë ke lënë diçka? Dhe mirë. Më shumë veshje, lodra. Po te veshjet më shumë se edhe fëmijët sot nuk është se duan lodra ata. Do bëni dhurata këtë vit apo shumë? Normalisht po, si çdo vit. Për çfarë do të shpenzoni? Për dhurata për fëmijët më shumë. Më shumë veshje apo lodra? Da, mix. Jo, më dhurat për kalamajt. Më shumë për familjarët, më të afërt, se nga pandemia nuk kemi mundësi edhe të takojmë më të... Qa kemi nduar veshje, lodra, ndoshta për më të vejgjit? Po, për të rriturit veshje, ndërsa për më të vejgjit në një lodër, ndojnë diçka tjetër simbolike. Nga ushqimet dhe pijet për të pritur ndërrimin e viteve, tek veshjet, pajisjet elektronike dhe arredimi i shtëpisë, dhjetori është periudha kur blihet mesatarisht 3 herë më shumë krahasuar me muajt e tjerë. Fatura e fundvitit varion sipas buxhetit të familjeve, por këtë vit pritet të jetë më e reduktuar, pavarësisht prirjeve konsumatore për shkak të rënjes së të ardhurave. Të mësuar me shtëpinë të mbushur plot me njerëz për të kremtuar Krishtlindjen, Paulin dhe Regjina Ndreka e ndjejnë shtëpinë bosh për shkak se vizitat e miqve janë të pakta. Situatë e diktuar kjo prej pandemisë, ndërsa fëmijët i kanë emigrantë dhe nuk mundën të jenë pranë prindërve. Në kohë të vështira si këto që po kalojmë, edhe celebrimi i Krishtlindjeve nuk mund të ishte si zakonisht. Në Juban të Shkodrës, familja e Paulin dhe Regjina Ndrekës e kanë derën dhe zemrën hapur si çdo vit, por janë të pak të miqtë që i vizitojnë. Njerëzit janë të urrit, nuk e di, ndoshta unë nuk jam specialist me folë për këtë pikë, por ti marrë parasysh që duhet me njek disa regla dhe na mundonë gjithmonë që pak të në osi familja dhe këtu besimtarët e familjës tonë mundonë me kënë të regla në këtë pjesë dhe kja bënë që vizitet janë kajtë kofizume. Për mu më duke në shumë madhë varfë nëse herë tjera, se në mungojnë me cëte të afer me të tonë, me gjithse vinë pak krejtë. Zakonisht sa ju kanë ardhë për shumë? Po, zakonisht kanë ardhë, e lejzet vitë kanë pas rastë që kanë ardhë, 3 lejte, kurse si mjetë ashtë nuk janë krejtë pak. Pengu i Regjinës si nën është që këtë vit nuk i ka fëmijët pranë për shkak të bllokimit të lëvizjes mes shteteve. Gëzuar e për shumë vjet kshnella. Së dy vjet e mrapa pa zotit që
të kalojnë kja pandemi. Për emigrantat që ju kanë dalë rrugën shumë personal. So, një kam fëmijë jashtë, ata edhe s'kishin mujtë me ardhë, po bon zote që t'lirohen e dvinë, sa mu mush trojzat tonë. Aja këzimi më i malë për një nënat. Me urimin që kjo situatë pandemie të kaloj sa më shpejt dhe njerëzit të gëzojnë shëndet, Paulini dhe Regjina i gëzohen tryezës së vogël të kësaj krishtlindjeje. Greqia zyrtarizon zgjerimin e ujrave territoriale në detin Jon nga 6 në 12 milje detare. Dekreti presidencial për këtë çështje u miratua nga Këshilli i Shtetit pas kontrollimit të ligjshmërisë. Në të thuhet se Greqia rezervon të drejtën të eksplorojë dhe shfrytëzojë burimet e ndryshme të kësaj zone ekonomike ekskluzive, përfshirë prodhimin e energjisë nga uji dhe ajri. Dekreti do të nënshkruhet nga presidentja e vendit dhe pas botimit në gazetën e qeverisë, ai do të shndërrohet në ligj shtetëror. Mediat greke shkruajnë se përcaktimi i zonës ekonomike ekskluzive në detin Jon i hap rrugën zgjidhjes së mosmarrveshjes mes Greqisë dhe Shqipërisë për ndarjen e kufirit detar në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë. Sipas gazetës Prototema, kjo ishte një dakordësi arritur mes kryeministrit shqiptar Edi Rama me ministrin e jashtëm Helen Nikos Dendias. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, kthehemi pas pak. Në ditët e fundit të këtij viti, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka hapur procedurën e prokurimit për identifikimin biometrik. Në garë janë 6 kompani, mes tyre edhe një shqiptare, të cilat synojnë të realizojnë për herë të parë identifikimin elektronik të zgjedhësve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka hapur tenderin për blerjen e pajisjeve elektronike për zgjedhjet e 25 prillit. Vetë KQZ ka përcaktuar se kjo procedurë do të bëhet pa shpallje dhe me negocime 6 kompani të cilat ju përgjigjen thirrjes së mëparshme të KQZ-s për të paraqitur ofertat e tyre. Kjo formë zgjedhur ndihmon Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të mos humbas kohë kur ka mbetur 4 muaj nga zgjedhjet, por nga ana tjetër nuk garanton transparencë të plotë mbi një tender që ka vlerën e rreth 27.5 milionë eurove. Nga 6 kompani, vetëm njëra është shqiptare dhe synojnë që për zgjedhjet e ardhshme parlamentare të implementojnë identifikimin biometrik në të gjithë vendin, si edhe 2 projekte pilot, votimin dhe numrimin elektronik. Për identifikimin biometrik, KQZ ka parashikuar se nevojit në rreth 2.1 miliard lek ose rreth 17.2 milion euro. Aktualisht qeveria ka alokuar vetëm 20% të vlerës, ndërsa pjesën tjetër do ta kalojë në fillim të vitit të ri. Qeveria ka vendosur në dispozicion financimin e kërkuar nga KQZ-ja për aq sa ka kërkuar KQZ-ja. Ndërsa për dy sistemet pilot, nevojitet në rreth 10.3 milion euro në mënyrë që në 1100 qendra votimi, për herë të parë të bëhet votimi elektronik e më pas numrimi elektronik i tyre. KQZ-ja i ka lënë afat kompanive që të paraqesin zyrtarisht oferta deri në datën 5 janar e më pas në mesin e muajit të parë të vitit të ri të shpallet edhe fituesi. Qeveria ka miratuar shpronësimin e tokave ku do të ndërtohen varrezat e ushtarëve grek nëpërmjet një VKM-je të miratuar në vigjilin e Krishtlindjes, duket si pala shqiptare i ka dërguar një mesazh fqinjit grek dhe ka vendosur vijimin e procedurës së ndërtimit varrezave të ushtarëve të rënë në luftën italo-greke në vitet 2020-2021. Kjo ka qenë edhe një nga kërkesat e ngritura nga pala greke në momentin e nisjes së dialogut ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë për të zgjidhur çështjet e mbetura pezull ndërmjet dy vendeve. Një tjetër ngjarje e rëndë ka tronditur banorët e Elbasanit. Për 15 orë me radhë, një 45 vjeçari identifikuar si Josif Kavaja i ka bërë rezistencë duke qelluar me armë ndaj forcave të policisë. Për arrestimin e tij është dashur ndërhyrja e forcave Renea, të cilat ndërhyjnë për ta neutralizuar atë duke e plagosur në këmbë. Ka rezistuar 15 orë ndaj policisë dhe në fund është kapur i plagosur. Josif Kavaja, 45 vjeç, nga fshati Selti i Elbasanit, pasi ka terrorizuar banorët e zonës, ka bërë luftë edhe me policinë. Kjo e fundit u lajmërua pas ditën e sejintes nga banorët se Josif i qëllonte me breshëri automatiku në ajër. Në momentin kur policia është afruar në banesën e tij, 45 vjeçari ka filluar të qëllojë në drejtim të tyre. Në këto kushte, uniformat blu zjeruan perimetrin e sigurisë dhe pritën mbërritjen e forcave Renea, të cilat nisën negociatat me 45 vjeçarin. Por ky i fundit, në kushte ende të paqarta, i është kundërpërgjigjur me armë duke u futur në pyllin që ishte pranë banesës.
për orë të tëra forcat rinia kanë vazhduar ndjekjen në pyll në kushtet e errësirës totale dhe gjatë shkëmbimit të zjarrit 45 vjeçari është plagosur në këmb në orët e para të mëngjesit të kësaj të premte. Pas plagosjes Yusif Kavaja është dërzuar, ndërsa policia e ka transportuar në spitalin e Elbasanit ku po merr mjekimin e dur. Nga të dhënat e para mësohet se 45 vjeçari qëllonte shpeshherë me armë në ajër. Ai jetonte i vetëm në fshatin Malor dhe dyshohet se kalonte shpeshherë kriza depresioni. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump dekoroi të dërguarin e posaçëm për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell me medaljen e sigurisë kombëtare. Ambasadori Richard Grenell nderohet për kontributin e tij të jashtëzakonshëm që mundsoi në shkrimin historik të marrëveshjes tregtare mes Kosovës dhe Serbisë. Mbi bazë të marrëveshjes, dy vendet rivendosën lidhjet e drejtpërdrejta ajrore, hekurudhore dhe rrugore përmes projekteve të infrastrukturës së nevojshme për të lehtësuar rritjen ekonomike dhe transferimin në kohë të mallrave dhe njerëzve, thot Trump në vendimin e tij. Njoftimin e ka bërë ambasadori Grenell përmes një postimi në rrjetin social Instagram. Ambasadorët e Bashkimit Evropian u informuan lidhur me përmbajtjen e ujdisë tregtare post-Brexit e arritur me Britaninë e Madhe në dokumentin prej mbi 1200 faqesh, është përcaktuar rregullimi të drejtave të peshkimit si dhe shumë çështje të tjera. Bashkimi Evropian në punë dhe gjatë festave, ambasadorët e 27 vendeve anëtare u informuan për marrëveshjen tregtare post-Brexit të arritur me Mbretërinë e Bashkuar. Ata mbajtën në Bruksel një mbledhje në ditën e festës së Krishtlindjeve. Krye negociatori i Unionit Michel Barnier prezantoi ujdin e volosur pas bisedimeve e sfilitës së disa mujore për të drejtat e peshkimit dhe rregullat e biznesit. Ligjvënësit britanik do ta votojnë akordin në parlament më 30 dhjetor, një ditë para se vendi të largohet nga rregullat ekzistuese tregtare. Dokumenti me mbi 1200 faqe përmban rreth 800 faqe me anekse dhe footnota, sipas asaj që raporton BBC. Partia Laboriste në opozitë njoftoi se do ta mbështesë ujdin pasi është e vetmja alternativë e largimit përfundimtar nga BE duke shmangur kaosin. Kjo nënkupton që miratimi nuk do të jetë një problem. Megjithatë, marrëveshja duhet të aprovohet edhe nga Parlamenti Evropian, gjë e cila nuk pritet të ndodhë përpara vitit të ardhshëm. Kjo nënkupton se ajo do të aplikohet në mënyrë provizore deri në marrjen e dritës jeshile edhe nga BE. Sipas raportimeve të mediave britanike, në UID është rregulluar e drejta e peshkimit, si dhe është rënë dakord që Londra dhe Brukseli të mos vendosin tarifa shtesë për shkëmbimet tregtare. Jemi sërish bashk në ditarin e mbrëmjes këtu në A2 CNN. Në qendrën kombëtare të biznesit është zyrtarizuar transaksioni ku Kastrati Group ka bler 100% të aksioneve të Tirana International Airport që menaxhon koncesionin e aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza. Aksionet u shitën nga Real Fortress Private Limited në pronësi të grupit kinez të shërbimeve financiare China Everbright, dhe si pas kontratës, paketa totale e aksioneve u ble për 71 milion euro që do të bëhet në dy këste pagesash. Historia e shitjes dhe blerjes e aksioneve të aeroportit të vetëm në vendin ton ka nisur në vitin 2004, kur kontrata e koncesionit u morë fillimisht nga tre aksioner Albanian American Enterprise Fund, DEG Deutsche Investions dhe Avi Alliance GmbH. Në vitin 2016, këta të fundit ja shitën aksionet e TIAS kompanisë kineze China Everbright. Shitja sërish aksioneve ndodh në një kohë kur aeroportit vetëm në Shqipëri është hequr ekskluziviteti që pengonte edhe hapjen e aeroporteve të tjera. Qeveria ndërkohë ka njoftuar se ka nisur puna për vënien në funksionim të aeroportit Kuksit. Heqja e ekskluzivitetit e shtoi afatin e koncesionit të aeroportit me 2 vite shtesë. Dhe nëse do të hyjë në funksion edhe aeroporti i Vlorës, tenderi të cilës është shtyrë disa herë, Tirana International Airport mund të marrë 2 vite e gjysmë të tjera shtesë. Festat e fundvitit po nxisin njerëzit të shpenzojnë për ushqime, veshje, pajisje të tjera dhe udhëtime, duke nxitur qarkullimin e parasë në një ekonomi që e vuan krizën e konsumit prej muajit mars. Edhe pse 2020 i reduktoi të ardhurat për shumë familje, për vitin e ri nuk do të mungojnë dhuratat. Pandemia nuk ka arritur të prish frymën e festave këtë fund dhjetori, ku të shumët kanë qenë ata që janë drejtuar qendrave tregtare. Krishtlindjet dhe viti i ri janë periudha kur shqiptarët edhe shpenzojnë më shumë për pazaret e fundvitit.
Përmes duratave për miq dhe familjar apo për të përfituar nga uljet e dyqaneve, njerëzit shpenzojnë duke rigjelluruar një ekonomi të prekur fort nga kriza këtë vit. COVID-19 i kishte shtyrë shqiptarët drejt kursimit, por darka e fundvitit, udhëtimet për argëtim apo vizitat tek miq dhe familjarët janë tradita që kërkojnë shpenzime nga familjet shqiptare dhe nxisin qarkullimin e paras. Për të lënë pas krave një vit të vështirë, edhe këtë herë nuk do të mungojnë dhuratat. Për kë po blini dhuratat? Pajtik për librit. Çfarë po blini? Me thënë drejtën bluzë i kam deri tani, do t'i marrë në një lodë të vogël. Familjarët? Për familjarët më shumë. Për vete ke lënë diçka? Ne, mirë. Më shumë veshje, lodra? Po te veshjet më shumë se edhe fëmijët sot nuk është se duan lodra ata. Do bëni dhurata këtë vit apo shumë? Normalisht që po, si çdo vit. Për çfarë do të shpenzoni? Për dhurata për fëmijët më shumë. Më shumë veshje apo lodra? Mix. Jo, më dhuratë për kalamajt. Më shumë për familjarët, më të afërt, se nga pandemia nuk kemi mundësi edhe të takojmë më të... Qa ke menduar veshje, lodra, ndoshta për më të vegjlit? Po, për të rriturit veshje, ndërsa për më të vegjlit në një lodër. Ndojnë diçka tjetër, simbolike. Nga ushqimet dhe pijet për të pritur ndërrimin e viteve, tek veshjet, pajisjet elektronike dhe arredimi i shtëpisë, dhjetori është periudha kur blihet mesatarisht 3 herë më shumë krahasuar me muajt e tjerë. Fatura e fundvitit varion sipas buxhetit të familjeve, por këtë vit pritet të jetë më e reduktuar, pavarësisht prirjeve konsumatore për shkak të rënjes së të ardhurave. Po mbyllet një vit edhe më i vështirë në arsye tashmë i dim të gjithë, por edhe pa vështirësi të mëdha të këtij viti, në përfundim të çdo 365 ditëshi, ajo që bëhet në fakt janë llogaritë. Sa shpenzuam, sa kush syem, çfarë blem këtë vit dhe çfarë do të blem vitin që vjen. Kjo llogari bëhet në çdo familje dhe natyrshëm që llogaria fillon në qelizën e vogël të shoqërisë dhe në bazë të saj më tej bëhen edhe llogaritë mëdha të një shteti. Si ka qenë ky vit me numrat? Pikërisht për këto llogari ekonomike ne do të bëjmë një bisedë në këtë fund viti me specialistin e ekonomisë zotin Albert Gajo për të kuptuar se si ishte ky vit në portofolin e çdo shqiptari në fakt. Zoti Gajo, mirëmbrëma. Faleminderit që jeni në komunikim. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën dhe gëzuar Krishtlindjes, meqenëse është edhe Krishtlindje sot. Gëzuar, kënaqësi që jemi në komunikim bashkë dhe do të kisha dëshirë bisedën ta nisnim dhe ta fillonim nga gjërat më të thjeshta dhe më të kuptueshme për ata që mund të jenë duke na ndjekur, meqenëse jemi edhe në festa dhe në atmosferë sa do të vakët për festive, ta fillojmë atë që na rëndon të gjithëve, pra portofolin, siç po themi. Si ka qenë portofoli këtë vit? Ky vit ka qenë nga vitet më të vështira që kanë kaluar jo vetëm ekonomia shqiptare, por në përgjithësi ekonomia për shkak ekonomia botërore për shkak të pandemisë Covidit që reduktoi shumë biznese, krijoi probleme në qarkullimin e njerëzve, në qarkullimin e madhrave dhe në mbylljen e shumë aktiviteteve. Po veçanërisht kjo u ndjen në Shqipëri, sepse nuk pati asnjë lloj sektori apo biznesi në Shqipëri që të ketë përfituar në një farë mënyrë nga kjo lloj situatë e pandemisë. Dhe sektorët më kryesorë në të cilën është më vitale ose më rëndësishme ekonomike në këto vitet e fundit në Shqipëri u goditën dhe më fort, siç ishte sektori i turizmit apo edhe sektorët të tjerë, të cilat kishin të bënin me punësimin në sektor si të call centrat apo të fasoneria, e cila për shkak të rënjes së konsumit dhe të investimeve direkte, edhe ato popsojnë në një rënje shumë të madhe. Kështu që konsumi i themi masiv i të individve me të ardhura të ulta dhe mesatarisht të ulta, ato dhe më të varfra, kanë ndikuar në mënyrë të jashtëzakonshme, dhe që ka do të ketë rritur me pa dyshim dhe të vendet për gafrinë e Shqipëri. Për këtë kursimit, mendoj që dhe nga dhënat i kanë publikuar Banka e Shqipërisë, kursimet në përgjithësi janë rritur, sepse në Shqipëri është tendenca që të njerëzit të cilët kanë siguri, kanë pasiguri në investimet e ardhshme apo kanë pasiguri në situatën ekonomike, fillojnë të tentojnë të kursejnë, por kursimet ose në depozitat në Bankën e Shqipërisë janë të limituara, sepse janë rreth 10 ose 15% e popullsisë në Shqipëri që kanë depozita kursimi. Të cilat në përgjithësi nuk kanë rënje, pra kanë krijuar një lloj stabiliteti dhe gjendje financiare e bankave, të cilat nuk kanë pasur probleme financiare në drejtim të keqit, ose kanë pasur pasigurinë në këtë drejtim, sepse shqiptarët kanë tentuar që në këto kushte të pasigurisë
të ulin kursimin, të shtojnë kursimin, të ulin konsumin, të shtojnë kursimin në bankat tregtare, dhe të paksojnë investimet në sektorit të tjera, vetëm e rritë të real estate, apo të investimet të tjera në përta mund të investoni. Ky 10-15% që ju përpërmendni, besoj është një klasë shoqërore, po e quajmë një grupim social, apo një shtres, nuk e di cili term do të përfshin të më shumë, por që ka një e përsi në terma ekonomik edhe në situata normale, apo ja? Po sigurisht, ato kanë qenë stabile, depozitat e shqiptarëve në veçanërisht edhe në euro, nga që veri më tanë. Por ta thënë ndryshe, janë ata që kanë gjithnjë. Apo ja. Ato kanë qenë stabile dhe në përgjithësi kanë qenë në rritje, por që bankat i kanë ato si një cash flow, të cilat i përdorin kryesisht të financuar borxhin publik, bonat e thesarit, por edhe në sektorët e tjerë të ekonomisë, por sektori i ekonomisë dhe ekonomia reale nuk ka pasur një rri ose apetat për kredi, për shkak të situatës ekonomike dhe për shkak se një pjesë e borxheve ose të kredive të bankave tregtare po rrit portofolin e kredive të papaguara, dhe që bankat i ka bërë që të jenë më të kujdesshme në drejtim të kreditimit ekonomisë në këtë situatë të Covidi që përgallon përgjësi situatë ekonomike në Shqipëri. Ka një treguës që është mjaft interesant ndërko dhe ka marrë interpretime të ndryshme, por kryesisht duke u lidhur me pandemin, me Covidin, është fakti që bankat kanë rritur depozitat e tyre, sepse njerëzit bëjnë disa llogari për shëndetin më shumë tani se sa në një situatë normale, apo jo, mund ta interpretojmë kështu? Jo, kjo është një situatë, a unë theksova, kjo është një situatë paniku për njerëzit, dhe në gjithmonë një situatë paniku, ata janë gjithmonë më të kujdesshëm në shpenzime, dhe tentojnë të kursejnë këto lloj parash. Por, ideja të shi është që këto parat kursyre nga individet, të cilat i kursejnë është ku do përdorin dhe si do përdorin në ekonomi. E vetëm e mundësi investimi të bankave të sigurta është janë sektori financiar që ka krijuar shteti nëpërmjet bonave të thesarit, gjë që në një farë mënyrë ka lehtësuar koston e bonave të thesarit, sepse nuk janë rritur interesat e bonave të thesarit, por njëkohësisht ato kanë krijuar një lloj rreziku, pse ne e dimë që borxhi publik i Shqipërisë ka kaluar 80%. Që në një mënyrë ose në një tjetër, në rast se qeveria nuk do të ketë kujtesë në vitet e arshme për të, si që ka seksuar dhe fëmënaja, për të ullur borxhin e brëndshëm dhe për të shërbyer më mirë sektorve të tjerë të ekonomisë pa rritur borxhin publik, ai do të krijojë një lloj sigurie, por në rast të kundër, nëse ky borxh do të tallohet, dhe nëse do të krijohet një situatë më vështirë ekonomike, njerëzit do të tentojnë të depozitat, atëherë do të ketë një presion të më të madh për qeverinë për të ripaguar një pjesë të këtyre bonave të saj. Gjë që mund të krijojë një lloj pasigurie, por për momentin kjo lloj pasigurie nuk ekziston as më tepër, që edhe tregusit makroekonomik, veçanërisht buxheti për vitin e ardhshëm, është më stabilizuar nga drejtim të treguzve të thellimit të borxhit. Qeveria, duke parashikuar një rritje ekonomike prej 6%, mendon që do ta mbajë në kontroll qitin bugjetor, pavarësisht se është një vit elektoral, që përgjithsisht në vitet elektorale krijohet një lloj instabiliteti dhe veçanërisht në mbledhjen e të ardhurave, për shkak të mos fokusimit si duhet administratës tatimore në këtë lloj sektori. Viti që po lëm pas na përballi me shumë vështirësi, që tashmë janë bërë dhe refren, po i themi kështu në çdo bisedë që diskutohet për ekonominë, po edhe fenomenet sociale, duke filluar nga tërmeti, pastaj pandemia, dhe ndërkohë që po mbyllim vitin kalendarik, çfarë mund të themi zoti Gajo për vitin ekonomik në terma përtej atij portofolit personal që përmendëm në nisje të bisedës, pra me paratë e shtetit çfarë ndodhi? Sigurisht që pritshmëria për ndryrjen e qeverisë në këtë periudhë ka qenë e madhe. Kjo është arsye kryesore është që në të gjitha vendet, në situatët e një krizit të tjilë, të krizit të tjilë, i vetëmi instrument, ose i vetëmi ankor që janë qeverit, janë ato tashi që cilët kanë ndryrë, ose po ndryrë në mënyrë të drejt për drejt për stabilizim e tregëve financiare, së bashku me politikën monetare, së bashku me bankat qendrore respektive. Sigurisht që dhe institucionet ndërkombëtare, për monitorojnë në mënyrë
të vazhdush në këtë loj situate, në mënyrë që qeveritë mos ndjenë në vështirësi në drejtim të financimit dhe të mbështetjes të sektorve ekonomik. Në përgjithësi, dërhyri që ka bërë qeveria ka qenë limituar, dhe më thënë po të shikosh kursit e ndërhyrjes së qeverisë shqiptare në krahasuar me GDP-n në krahasim me gjithë vendet e tjera ka qenë tepër limituar, domethënë rreth 2.5-2.7% ka qenë në total të GDP-s ka qenë në ndërhyrje financiare të dy paketeve që ka krijuar qeveria, kurse në vendet e tjera të zhvilluara për shkak të mundësive financiare të komunitetit financiar ka qenë 10% të GDP-s. Në vendet e rajonit ka qenë 5-7%. Kjo tregon që kostoja më e madhe e kësaj krize, qoftë për edhe mbulimit të kostos financiare shëndetësore, qoftë edhe për tjerën ekonomike, ka kaluar indirekt tek privati, i cili ka reduktuar shpenzimet e tjera për konsum apo për investime dhe ka rritur shpenzimet e tjera veçanërisht ato shëndetësore dhe shpenzimet e tjera që lidhen me situatën ekonomike dhe pasigurisë për ndihmën e tjera që mund t'i ketën familjeve të tjera. Pra në përgjithësi Shqipëria e ka përballuar këtë lloj kosto në përmjet rritjes së shpenzimeve private, në përmjet rritjes së këti loj investimi që kryen privat. Ne dimë për shembull që në sektorin e shëndetësisë shpenzohen rreth 6.5%, 7.5% në 7% të GDP-së, që është totali shpenzime private dhe publike, ndërsa shteti ose të ardhmët nga buxheti i shtetit financojnë 2.5% të GDP-së për shëndetësinë. Pra rreth 3.5% ose më shumë se gjysmën e shpenzimeve në vite normale i ka përballuar privat. Të situatë kur rritja e krizës së pandemisë e ka bërë të padiskutueshme nevojën për një mbështetje, ndihma ka qenë relativisht e vogël për sektorin shëndetësisë. Pavarësisht se duhet të doriten pagat vitin e ardhshëm, por shpenzimet që bëri drejt për drejt qeveria këtë vit kanë qenë shumë të limituara, kështu që kostoja e rritjes së sektorit, rritjes së nevojave për një shërbim shëndetësor, veçanërisht të njerëzve të prekur nga Covidi, është përballuar në pjesën më të madhe nga kursimet private. Shpresojmë që vitin e ardhshëm të kemi një buxhet i cili është pasqyruar, por përsëri ai nuk garanton që në rast pandemie ose në rast të një vazhdimit të një krize, qeveria do të bëjë më shumë se çka bën për këtë vit, aq më tepër që është në presionin e një deficiti që është relativisht i lartë në krahasim me vendet e rajonit, është në limitin e të cilën ai nuk është i përballueshëm në rritjen e një deficiti më të ardhshëm buxhetor, në rast se nuk do të ketë masa shtrënguese për rritjen e të ardhmeve. Duke qenë se erdhët në këtë pikë zoti Gajo, një nga çështjet më shumë të debatuara, sidomos gjatë këtij viti, ka qenë vazhdimi ose ndërprerja, është dhënë formën e këshillës dhe është kthyer në temë debatesh të flakta, të paktën besoj tek qarku juaj dhe i kolegëve tuaj, pra pagesat për koncensionet, dhënia e PPP-ve. Pra, në fakt disa specialistë thonë që nuk është diçka e keqe, po si ta kuptojmë në terma të thjeshta, pra në raport me një vit kaq të vështirë ekonomik? Ne dimë që qeveria shqiptare zgjidhjen kryesore në drejtim të atraktimit të investimeve private dhe në veçanërisht në drejtim të shpenzimeve publike dhe strategjimin që ka pasur ajo sektoriale e ka bazuar tek partneritetet publik-private, të cilat tek neve nuk kanë qenë të bazuar mbi një lloj strategjie në cilën ne do të zhvillojmë një sektor, ne përcaktojmë sektorin, ne përcaktojmë shërbimet, produktet në të cilat ne do t'i kërkojmë, por dhe pastaj të bëjmë një studim paraprake për fizibilitetin dhe pastaj të hapnim tendera ose të hapnim kërkesa për këtë lloj shërbimesh. Në Shqipëri 90% e tyre kanë ardhur si një kërkesë nga vetë privatët, të cilat janë munduar ose janë akomoduar brenda buxhetit i cili ka qenë gjithmonë në vështirësi për të përballuar shpenzimet normale. Dhe të marrim shëndetësinë që janë bërë 2 ose 3 PPP të cilat kanë krijuar një debat më të madh siç është check-up-i apo shërbimi. Të dyja këto lloj kontratash nuk janë bërë mbi bazën e një strategjie paraprake. Pra, në asnjë strategji të Ministrisë së Shëndetësisë apo të qeverisë shqiptare nuk ishte parashikuar që ne do të bëjmë check-up-in. Tash çfarë do të check-up-i? Check-up-i thotë që të gjitha të dhënat
po ti marrë dhe nga një aspekt që nuk është trajtuar dhe unë për trajtojnë këtu, nuk është trajtuar në një aspekt. Që kapi është një kompani private, përmërësit se kushës nuk përdo emra, bën kontrol të plot të një fase të popullësisë që shkon nga 20 dhe 60 vjeç. Po që do të thotë, ajo ka mobilizuar të gjithë të dhënat të shëndetësore të impirit shqiptar, të cilat në një strategji normale, në një strategji normale për shëndetin publik diskutohet do të jenë të hapura apo të mbyllura. Në çfarë kuptimi? Në qoftë se kartela mjekësore e çdo lloj individi në përgjithësi në gjitha vendet është e mbyllur, është e hapur vetëm me autorizim të vetë personit dhe asmiku i familjes nuk mund të disponoj të dhënat e kësaj kartele. Tash të dhënat tona shëndetësore me të... I mbeten vetëm operatorit privat, thoni jo. A mendon që ata kanë dispozicion të gjithë të dhënat që janë të për sensibile, gjithë dhënat e botës, kjo lloj kontrate e të dhënuar imediatisht sepse janë të gjithë të dhënat private sensitive të gjithë popullsisë shqiptare, në një forcë caktuar në një kompani private, që cila nuk e kontrollon dot as institucioni publik, dhe as individët, pra nuk i posedon. Unë mund të kem bërë analiza dhe nuk e di ku janë sepse kanë shkuar me një postë tjetër. Pra kjo është një anomali shumë e madhe. Aq për të për të kujt i shërben. Po të bësh një analizë, çe kapi, çfarë ka parandaluar, sa ka kursyer nga shpenzimet, sa njerëz të cilët janë parëmbruar që do të kësë mundi ose këtë lojë së mundi, sepse që kapi ishte që të është bërë një analizë kjo nga Ministrisë të Cisë, apo Qeveria nuk është bërë, që të dinë që janë arzuar të supozojnë 10 milion euro në vit për të bërë që kapin, dhe janë kursyre për shkak të parandalimit, këta ose ata. Pra, gjithë kjo, këto lojë shpenzime që janë bërë, dhe këto kontratash nuk kanë ata eficiencën e dur, sepse nuk janë bazuar me një logjik ekonomike, një logjik në bazë në një strategjie, janë bërë thjesht si kontratat të cilat na mund të konsiderohen pozitive, po janë luksi për Shqipërinë. Luksi në kuptimin e një buxheti të limituar dhe të një pafundësisht nevojë që ka këto lloj sektorësh në Shqipëri. Sa i takon investimeve që qeveria bën, zoti Gajo, ditët e fundit Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me tagrin e ri dhe riformulimin që ka marrë me ndryshimet në kodin zgjedhor, ka qenë në diskutim dhe në miratim gjithashtu të një nisme ligjore që ndalon në fakt qeverinë të përurojë ose të inaugurojë investime publike 4 muaj përpara zgjedhjeve. Kjo në fakt është një temë shumë e njohur, sepse secilit prej nesh mund të ketë rastisur në një tryezë apo në një bisedë të dëgjoj një qytetar thjesht që të ketë këtë qasjen dhe këtë përshtypjen se shteti tek ne punon vetëm kur vjen fushata zgjedhore. Keni një koment për këtë? Jo, kjo në paradoksale që usima, të ndalosh ti të fillosh investime, kjo nuk duhet ndaluar. Po që të ndalosh, ajo që duhet ndaluar është që media... Pra, përdorimin e investimeve për arsye elektorale, pra, kuptohet, thjesht. Unë dhe mendoja që investimet duhet bëhen dhe nuk ka pse të ndërpriten, por përdorimi mediatik i këtyre investimeve, do më thënë, nxjerrja e kryeministrit për të bërë një inaugurim të një investimi publik 3 ose 4 muaj përpara, ajo duhet ndaluar. Pra duhet vendosur kontroll mediatik, jo kontroll të investimeve. Pra nuk duhet ndaluar investimet nëse investimet janë të programuara sipas linjës buxhetore, projektohen dhe tenderohen normalisht, por nuk duhet të përcillen në media kryeministri si kryen detyrën dhe të shkoj dhe të inauguroj, ose sekretari i bashkisë shkoj të inauguroj dhe thotë se ne po bëjmë këtë. Nuk ka nevojë të... Kjo është i përdorim, është një abuzim me detyrën, është një abuzim mediatik dhe është një presion që bëhet që qytetarëve të cilët duhet ta kishin parë këtë lloj investimi 3 vjet përpara. Pra mënyra se si e ti ndalon një gjë të tillë është negative. Duhet ndalohet tek burimi, sepse ata e përdorin për vetëm për qëllime mediatike. Nuk shkon kryeministri aty pa media. Nëse do shkojë kryeministri ta shikojë vizualisht, sepse duhet që ta kontrollojë ose të japë një këshill, është një gjë tjetër normale, por nuk ka pse të përcillet siç përcillet tek ne në gjithë televizionet në orën më kryesore. Dhe është vetëm për aspekt mediatik. Kjo gjë nuk ka pse të bëhet, sesa pjesa tjetër. Ndërsa buxheti nga pikpamja elektorale, ajo ka dhe mënyra tjera për të kontrolluar, mënyra më mirë është kontrolluar nga parlamenti. Në qoftë se parlamenti ka miratuar buxhetet të cilat nuk janë sipas linjës buxhetore, ajo duhet të kishte ndaluar ose duhet të kishte për kufizime. Ose duhet të kishte një lloj nga shoqëria civile, një lloj kontrolli më të lartë
një alerti për institucionet e tjera, për kontrolën e shtetit e tjera tjera. Por unë e gjykoj në këtë lloj drejtimi, ndoshta komisioni zgjidhë në tagin e vet dhe në kontrolin mediatik, ajo duhet të kontrolloj pikërisht këtë lloj presioni psikologjik që bën qeveria. E qartë, sepse në fund fundit investimi për qytetarët po bëhet, thjesht nuk ka pse të kthehet në kredo politike duke u përcjellë në media. E kuptoj. Megjithatë, sa do të përpiqemi shpeshherë kur flasim për ekonominë dhe përmendim parat, nuk shpëtojmë dot nga fjala krizë, që edhe pse nuk do donim ta përmendim, nuk e shmangim dot me sa duket. Kemi disa raporte të institucioneve ndërkombëtare që na mbikëqyrin dhe parashikojnë jo ndonjë rritje vitin që vjen për të mos thënë rënje. Si e parashikoni ju 2021-shin, zoti Gajo? Në gjë, si pas parashikimeve të institucionet të cilat bëjnë parashikime FMN-s, Bankës Evropiane, po dhe qeverisë, Shqipëria parashikohet të ketë një rritje më të madhe se vendeve të tjera për dy arsye, që sepse rënja ekonomike e këtij viti ka qenë më e madhe, sigurisht që dhe rritja ekonomike e vitit tjetër do të jetë më e madhe, por për të ndodhë të kalojë rritja ekonomike e vitit tjetër nuk do të kalojë rënjen ekonomike të këtij viti. Pra nëse rënja ekonomike e këtij viti do të jetë rreth 7% ose aq janë parashikimet ndoshta deri në fund të vjetorit mund të shkojë më shumë. Nëse rritja ekonomike në perspektivën më të mirë qeverisë 6% në ato të institucioneve ndërkombëtare 5%. Pra në këto dy vjet të fundit ne përsëri do të kemi një tkurje të ekonomisë. Kjo është një parashikim optimist për mendimin tim. Optimist sepse unë nuk shikoj një të shpejt nga kriza për shkak të normalizimit të situatës nga pandemia, është më tepër që Shqipëria do të jetë në radhën e fundit të vaksinimit dhe të qetësimit të qytetarëve dhe të lëvizjes së lirë. Kështu që 6 muajori i parë do të jetë përsëri një bllokim mendoj i ekonomisë, sidomos të sektorëve në të cilën ne kemi mbështetjen kryesore, siç është turizmi, por edhe sektorët e tjerë. Dhe nuk shikoj një strategji të mirëfillt të çdo lloj qeverie ose të forcës politike që thotë çfarë do të bëjnë pas 6 muajsh. Dhe në kuptim bëhet një vetë thjesht një luftë politike, merren disa aspekte shumë të vogla ose shumë të thjeshta të qytetarëve, por nuk trajtohen gjërat ashtu siç duhet për të trajtuar. Kështu që nuk të japin një lloj optimizmi. Aq më tepër dhe investimet e huaja në Shqipëri në këtë periudhë janë të bllokuara aq më tepër që për shkak të, jo vetëm të pasigurisë politike në Shqipëri, por edhe për shkak të situatës përgjithësi ekonomike që po përjeton edhe ekonomia jote. Lajmi dy ditëve të fundit që ka patur goxha impakt sa i takon profilit ekonomisë ishte ai që aeroporti i Rinasit u shit 100% tek një kompani shqiptare. Në gjykimin tuaj çfarë lajmi është ky dhe si përkthehet në terma ekonomike dhe nëse mund bëni një koment çfarë të mira është apo rreziqesh sjell ai në vetvete? Është një lajm i mirë për kompaninë Kastrati, sepse ai po konsolidon investimet e veta në një sektor strategjik që është sektori i transportit civil. Mbas koncesionit që ka marrë për aeroportin e Kuksit, sigurisht që për të është një dhuratë nga Zoti ose një dhuratë nga Krishtlindjet, meqenëse është dita e sotme e Krishtlindjes. Pse kështu? Sepse do ta bëj këtë lloj kompani pothuajse në kushtet e heqjes së monopolit të Rinës, si do ta rikthej në një monopol. Gjë që duke e shprehur në këtë lloj forme, po them që ka qenë zgjidhja më e keqe e mundshme për publikun dhe për qeverinë shqiptare, shitja ose lejimi, sepse e shit për në mënyrë individuale ndërmjet dy kompanive, por me që se shkryesh një koncesion, ai ka tjetër për tjetër ka pasur miratimin e institucionit të cilin kanë lejuar shitjen e këtyre aksioneve të kompania Kastrati. Pra, për mendimin tim, kjo ka qenë një veprim i gabuar për disa arsye. E para një që Kastrati në këtë rast duke pasur në aeroportin e Kuksit do të krijoj imediatisht një monopol mbi këtë lloj sektori, pra nuk do të kemi një konkurrent. E dyta, kompania Kastrati nga përsëri njihet në Shqipëri, njihet për tregun e karburante. Pra do të krijojmë një konflikt interesi sepse është kompania më e madhe që tregton karburante në Shqipëri dhe njëkohësisht do të kontrolloj edhe transportin civil. Pra, në njëherë do të ndikoj tek çmimet i cilit të karburanteve të cilat do të operoj të dyja këto lloj raportesh. Dhe e treta, ne kishim mundësi që të merrim një kompani të paktën që të kishte një nivel eksperiencë të mjaftueshme për të menaxhuar mirë këtë sektorin dhe nuk do të ishte autorizuar kjo sepse ne e dimë që kompania Kastrati nuk ka as më të vogël eksperiencë për menaxhimin e aeroporteve.
Në këto lloj rasti unë mendoj që qeveria shqiptare ose ministria përkatëse që mbulon këtë lloj sektori nuk duhet ta kishte miratuar këtë lloj shitje për këtë lloj arsyesh. Pra ne do të kemi përsëri tarifa shumë të larta edhe mbas largimit të këtij operatori, sepse ne dimë që në Shqipëri për shkak të situatës monopol që u krijua mbas vitit 2004 krijimit të këtij koncesioni ka pasur çmimet e biletave më të larta në rajon. Megjithatë një rritje sipas një logjike të thjesht nuk besoj se pritet apo jo, se aty është një marrëdhënie vet koncesionari që tashmë ka aeroportin me kompanitë ajrore apo jo. Shiko, ajo e ka blenë momentin më oportun, kur niveli i trafikut për shkak të situatës së pandemisë ka qenë me çmime relativisht të pranueshme, dhe jo në kushtet optimale për atë cilë për operatorët e tjerë, ose për firmën kinezit të cilën kishë kontrolin aksioneve të kësaj kompanie. Po për firmën Kastrati është një investim strategjik, si që thashë, është pozitive, sepse ajo do të kontroloj tashmë, dhe në qovë se ajo do të kontroloj ndoshta dhe aeroportin e Florës, në qovë se do të me siguri që do të përshqiet edhe në këtë koncesion, sepse ajo do të ketë totalisht të kontrol aviacionin civil në Shqipëri, do të jetë një kompani monopol, e cila do të kontroloj për një periudhë të pacaktuar pastaj të gjithë fluturimit, të gjithë tarifat që do të çarxhë për kompanitë, dhe do të krijojë atë treg të cilin do të ishte më miri i përqyeshëm, siç e thashëm. Aq më tepër, siç e thashëm, nuk është një kompani me eksperiencë dhe ka konflikt interesi me tregun e karburanteve, sepse është operatori kryesor i karburanteve në Shqipëri. Kështu që mendoj që nuk ishte për mua, nuk ishte një lajm i mirë pozitiv shitja aksioneve të kompanisë Kastrati, por siç ndodh në Shqipëri, ndoshta kjo ka një lloj impakti pozitiv, por nuk tash impakti pozitiv është thjesht tek kompania Kastrati, por jo tek publiku ose në përgjithësi te përfitimi që do ketë publiku nga ky lloj koncesioni. Zoti Gaja, unë ju falenderoj që ishim bashkë në këto minuta në këto bisedë. Ju faleminderit juve. Futemi për një hapësirë publicitare, të nderuar shikues, do të kthehemi pas pak. Rikthehemi sërish në transmetim në ditarin e mbrëmjes, do të flasim për të tjera zhvillime. Greqia zyrtarizon zgjerimin e ujrave territoriale në detin jon nga 6 në 12 milje detare. Dekreti presidencial për këtë çështje u miratua nga Këshilli i Shtetit pas kontrollimit të ligjshmërisë. Në të thuhet se Greqia rezervon të drejtën të eksplorojë dhe shfrytëzojë burimet e ndryshme të kësaj zone ekonomike ekskluzive, përfshirë prodhimin e energjisë nga uji dhe ajri. Dekreti do të nënshkruhet nga presidentja e vendit dhe pas botimit në gazetën e qeverisë ai do të shndërrohet në një ligj shtetëror. Mediat greke shkruajnë se përcaktimi i zonës ekonomike ekskluzive në detin jon i hap rrugën zgjidhjes së mosmarrveshjes mes Greqisë dhe Shqipërisë për ndarjen e kufirit detar në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë. Sipas gazetës Prototema, kjo ishte një dakordësia arritur mes kryeministrit shqiptar Edi Rama me ministrin e jashtëm Elen Nikos Dendias. Në ditët e fundit të këtij viti, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka hapur procedurën e prokurimit për identifikimin biometrik. Në gar janë 6 kompani, mes tyre edhe një shqiptare që synojnë të realizojnë për herë të parë identifikimin elektronik të zgjedhësve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka hapur tenderin për blerjen e pajisjeve elektronike për zgjedhjet e 25 prillit. Vetë KQZ ka përcaktuar se kjo procedurë do të bëhet pa shpallje dhe me negocime 6 kompani të cilat ju përgjigjen thirrjes së mëparshme të KQZ-s për të paraqitur ofertat e tyre. Kjo formë zgjedhur ndihmon Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të mos humbas kohë kur ka mbetur 4 muaj nga zgjedhjet, por nga ana tjetër nuk garanton transparencë të plot mbi një tender që ka vlerën e rreth 27.5 milion eurove. Nga 6 kompani vetëm njëra është shqiptare dhe synojnë që për zgjedhjet e ardhshme parlamentare të implementojnë identifikimin biometrik në të gjithë vendin, si dhe 2 projekte pilot, votimin dhe numrimin elektronik. Për identifikimin biometrik, KQZ ka parashikuar se nevojitet rreth 2.1 miliard lek ose rreth 17.2 milion euro. Aktualisht qeveria ka alokuar vetëm 20% të vlerës, ndërsa pjesën tjetër do ta kalojë në fillim të vitit të ri. Qeveria ka vendosur në dispozicion financimin e kërkuar nga KQZ-ja për aq sa ka kërkuar KQZ-ja. Ndërsa për 2 sistemet pilot, nevojitet në rreth 10.3 milion euro në mënyrë që në 1100 qendra votimi për herë të parë të bëhet votimi elektronik e më pas numrimi elektronik i tyre. KQZ i ka lënë afat kompanive që të paraqesin zyrtarisht oferta deri në datën 5 janar e më pas në mesin e muajit të parë të vitit të ri të shpallet edhe fituesi.
Qeveria ka miratuar shpronësimin e tokave ku do të ndërtohen varrezat e ushtarëve grek. Nëpërmjet një VKM-je të miratuar në vigjilin e Krishtlindjes, duket se pala shqiptare i ka dërguar një mesazh fqinjit grek dhe ka vendosur vijimin e procedurës së ndërtimit të varrezave të ushtarëve të rënë në luftën italo-greke në vitet 1940-41. Kjo ka qenë edhe një nga kërkesat e ngritura nga pala greke në momentin e nisjes së dialogut ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë për të zgjidhur çështjet e mbetura pezull ndërmjet dy vendeve. Në mesazhin Urbi et Orbi me rastin e Krishtlindjeve, Papa Francesku kërkoi shpërndarje të barabartë të vaksinave kundër COVID-19. Krishti lindi për të gjithë, e jo për disa, tha krehu i Selisë së Shenjtë, i cili ndër të tjera bëri thirrje për bashkëpunim përballë sfidave me të cilat përballet bota. Bon Natale. Vëllezër, të gjithë, vaksina për të gjithë. Me këtë mesazh ju drejtua qytetit dhe botës Papa Francesku në ditën e Krishtlindjeve. Ndryshe nga çdo vit, Papa e përsolli nga brenda Bazilikës së Shën Pietrit mesazhin Urbi et Orbi, e jo në balkonin në sheshin e famshëm ku mblidhen zakonisht mira besimtar. Un bambino è nato. Një fëmijë lindi për ne. Lindja është gjithmonë burim shpresë. Është jetë që shpërthen, është premtim për të ardhmen. Fëmia lindi për të gjithë familjen njerëzore e jo për disa. Në një moment të tillë të shënuar nga pandemia pa barazit sociale dhe ekonomike, kemi nevoj për vëllazëri, shtoj më tej Papa, ndërsa bëri thirje për shpërndarje të barabartë të vaksinës dhe për të ndihmuar më të varfrit. Sot në këto kohë të errëta dhe të pasigurta për shkak të pandemisë, shfaqen disa drita shpresë, si krijimi i vaksinave. Por që këto drita të ndriçojnë dhe të sjellin shpresë tek i gjithë njerëzimi, duhet të jenë në dispozicion të gjithëve. I lutem të gjithë qeverive, sipërmarrësve apo organizmave ndërkombëtar, të promovojnë bashkëpunimin dhe jo konkurrencën. Vaksina duhet të jetë për të gjithë, veçanërisht për më të doptit. Papa u lut gjithashtu për shtetet e trazuara nga konflikti si Libia, Iraku dhe Libani, e për paqe afatgjatë mes palestinezve dhe Izraelit në tokën ku, siç tha, lindi shpëtimtari. Në vigjilje të Krishtlindjeve, krehu i Selisë së Shenjtë drejtoi një mesh të thjeshtë në Bazilikën e Shën Pietrit, ku morën pjesë vetëm pak persona. Gati e zbrazur edhe kisha e lindjes në Betlehem, ku mesha u drejtua nga Pier Batista Pizzaballa. Këtë vit në vendin tonë, besimtarët e krishterë kremtuan Krishtlindjet jo në mesnat, por për para orës policore të vendosur nga pandemia. Në kryeqytet janë mbajtur mesha në pranit besimtarëve, lutjet e të cilve kanë qenë për një vit më të shëndetshëm se sa ai që po lëm pas. Ndryshe nga vitet e kaluara, këmbanat e kishave këtë herë nuk ranë në mesnat, por midis orës 18:00 dhe 18:30, lindja e Krishtit u kremtua nga mira besimtarë në Shqipëri, ku një pjesë e tyre nën masa të distancimit social e ndoqën meshën më nga afër. Në kryeqytet, besimtarët katolikë ishin të pranishëm në katedralen e Shëmpalit. Imzot George Frendo shpërndau lutje për të gjithë njerëzit në vështirësi ekonomike dhe shëndetësore. Kjo nat në fakt na fton të bashkohemi me Jezusin në denesën e tij. Dhe të bashkojmë lotet tona me ato të foshnjës Jezus, të lindur jashtë shtëpis, duke kujtuar shumë persona që son të pokalojnë natën jashtë shtëpis. Edhe ata që para disa muajsh kanë humbur shtëpinë e tyre nga tërmeti dhe ende banojnë në një thendë. Ndërkohë, gjatë paradites së të premtes, besimtarët ortodoks kanë kremtuar Krishtlindjet në katedralen Gjallja e Krishtit. Kryepeshkopi Anastas drejtoi meshën në pranitë të dhjetra besimtarve. Vetëm një muaj më parë, kryepeshkopi u infektua nga COVID-19. Madje gjendja e tij u rëndua duke u detyruar të shtrohet në një spital në Athinë. Por pas trajtimit, ai e fitoi betejën me jetën. Pake të gjitheve. Lutje pati edhe për shpëtimin nga pandemia me shpresë edhe nga vaksina që pritet të mbërrisë së shpejti në Shqipëri. Do të kremtojmë me thjeshtësi, me privim, por edhe me dhimbje për ata që ndruan jetë të vetmuar dhe për sa mbi jetuan mes hidhërimit dhe dëshpërimit, të torturuar nga vështirësitë të shumë llojta. Se vaksina që pritet të jep zgjidhjen për të dalë nga robëria jone shumë anshme e koronavirusit, vjen në jetën tonë si një dhuratë e veçantë Krishtlindjeje. Pandemia ka diktuar rregulla të reja dhe lëvizje të kufizuara edhe gjatë fundvitit.
Ashtu si kurse Krishtlindje të cilat nuk u kremtuan në mesnat, e njëta gjë pritet të ndodhë edhe me ndërrimin e vitit, rrugët e kryqytetit do të jenë bosh. Qindra besimtar katolik kanë thyer çdo rregull dhe distancë në këtë kohë pandemie, duke mbushur sallën e katedrales në qendër të qytetit të Shkodrës për të pritur lindjen e Jezu Krishtit. Ndërkohë në qytetin e Korçës, mesha e lindjes së Krishtit u mbajtën në masa të rrepta anti-Covid dhe në sallë nuk u futën më shumë se 20 besimtarë njëkohësisht. Tuneli dezinfektues në hyrje të katedrales katolike në qendër të Shkodrës, si dhe maskat në fytyrë, ishin të vetmet gjëra që të linin të kuptojë se po jetojmë në një kohë pandemie. Ndryshe nga sa ishte parashikuar, shumë besimtarë kanë preferuar të jenë të grumbulluar për të marrë pjesë në meshën e lindjes së Jezu Krishtit, dhe siç duket edhe nga pamjet, salla e katedrales ka qenë të mbushur. Imzot Mashafra në fjalën e tij u ka bërë thirrje besimtarëve që të mos i dorëzojnë të keqes, e cila synon tim poshtë. Mos dorëzohemi, është fjalë e fundit që jap në këtë bramje, në këtë predikim të shkurtër. Të mos dorëzojmë të keqes, të mos dorëzohemi skurajimit. Skurajimi është si janë prapa derës. E shejtani na nxit që të skurajohemi, të humbim shpresën. Por shpresa është në duart të Zotit dhe në duart tona. Krejt e kundërta ka ndodhur në meshën e mbajtur mëngjesin e 25 dhjetorit në katedralen ortodokse në Korçë. Besimtarët kanë respektuar distancën dhe në sallën e saj nuk hynin më shumë se 20 persona së bashku, duke ruajtur distancat. Kjo është hera e parë që shqiptarët detyrohen ta festojnë Krishtlindjen vetëm me rrethin e ngushtë familjar. Ora policore për shkak të pandemisë ka bërë që edhe Korça, qyteti më i preferuar për të pritur lindjen e Krishtit, të jetë i boshatisur dhe i heshtur. Si asnjëherë më parë, Krishtlindja në Korçë kaloi në qetësi totale. Rrugët dhe sheshet ishin të boshatisura. Ndryshe nga herët e tjera, kur mbrëmja 24 dhjetorit i gjente rrugët e qytetit plot me njerëz që uronin lindjen e Jezu Krishtit. Këtë vit, në rrugët e qytetit të Serenatave, shikoshin vetëm mjetet e policisë që kontrollonin respektimin e ndalim qarkullimit për shkak të pandemisë COVID-19. Të heshtura kanë qenë edhe lokalet që në Krishtlindjet e mëparshme nuk arrinin dot të shërbenin klientëve. E njëta situatë ka qenë edhe në qytetet e tjera të vendit. Rrugë të boshatisura ku shikoshin vetëm uniformat blu. Pas 30 vitesh demokraci, kjo është era parë që Krishtlindja festohet nga shqiptarët vetëm me rrethin e ngushtë familjar, njësoj si në kohën e regjimit komunist. Në meshën e mbajtur në katedralin Nën Tereza në Kosovë, Imzot Dot Gjergji u lut për të prekurit nga koronavirusi dhe u kërkoi politikanëve të gjejnë gjuhën e përbashkët në të mirë të vendit. Mesha me rastin e Krishtlindjes u mbajt edhe në katedrale Nën Tereza në Prishtinë, ku përveç pjesëtarëve të klerit ishin të pranishëm edhe kryeministri në detyrë Abdulla Hoti dhe zyrtarë të tjerë të lartë. Lutjet për viktimat të prekurit dhe ata që luftojnë në frontin e parë të pandemisë së koronavirusit ishin në fokus të ceremonisë zyrtare drejtuar nga Imzot Dot Gjergji. Imzot Dot Gjergji pati edhe një porosi për spektrin politik në vend, duke i ftuar që të gjejnë forcën për t'u pajtuar e t'u japin zgjidhje problemeve që shqetësojnë qytetarët. Institucional dhe politik në vend, që të rizhenjë urtimin e të parëve. Entuziasme në një kushtur që kështë për jemi, të vëllejtën që kështë për faqën.
Edhe pse vaksina nuk ka mbërritur ende, vendi se ku do të zhvillohet fushata e imunizimit është përcaktuar. Kryeministri Rama gjatë takimit që zhvilloi me disa mjek dhe infermier të spitalit infektiv për të shkëmbyer urimet e Krishtlindjes, njoftoi se vendi ku do të kryhet vaksinimi do të jetë stadiumi kombëtar në Tiranë. Jemi shumë afër finalizimit të marrëveshjes për të pasur dozat e para, po on Rama që tregon ndër të tjera se disa i janë premtuar nga Bullgaria. Stafit e infektivit ai u dha edhe lajmin e ndërtimit të një spitali të ri. Kjo dhurat simbolike e Krishtlindjes nuk ishte e vetme që Edi Rama u kishte rezervuar mjekëve dhe infermierëve të spitalit infektiv. Me mbarimin e pandemisë, kryeministri njoftoi ndërtimin e një spitali infektiv të ri. Kjo godina do mbylli në mënyrë të lavdishme misionin e vet, se mbas kësaj lufte do bëhet godina e erë. Po. Edhe lajmi është ky. Me lejatimin edhe të kredit bankës botërore, tashmë infektivi është përfshirë në planin ton për tu rindërtuar. Mbyllja e luftës do jetë me ceremoni. Profesor Esha me profesor Tritani të dy me sustat në dorë për t'i vënë dinamitin kësaj. Rama zbuloi dhe ku është vendosur të zhvillohet fushata e vaksinimit. Kemi filluar të adaptojmë një projekt tek stadiumi Er Albania për vendosur gjithë ekipet që do bëjë vaksinimin se siç kemi dëgjuar dhe nga të tjerë dhe siç na kanë sugjeruar në mjedis të hapur është shumë më mirë për të pasur edhe rradha të kontrolluara, sigurisht mjedisi i hapur po prapë dhe i mbyllur. Sa i përket sigurimit të dozave të para, kreu i qeverisë u shpreh optimist. Jemi shumë afër përmbylljes së një marrëveshje me disa komponentë për vaksinën, kështu që besoj që në fillim të vitit do të kemi edhe dozat e para dhe dozat e para sigurisht janë për ju. Edhe do hidhet me short. Do e bëj përpara në jata apo do të bësh titan? Jo, përgjithsisht e hap rrugën sa. E di. Një sasi simbolike ja ka premtuar Bullgaria. Se u fol këtu për Maqedoninë e Veriut për shkakun, po ato janë 100 doza që Bullgaria ka deklaruar që do të jap për Maqedoninë e Veriut, njësoj si për ne. Ne nuk e kemi deklaruar këtë gjë. E para është një shprehje si thosh nga dashamirësie, po s'është fakt. Dhe e dyta s'kemi dashur të bëjmë fjalë, po jemi shumë afër. Të parat që do të vaksinohen do të jenë stafi i spitaleve Covid, më pas mësuesit dhe punonjësit e policisë, pohoi kreu i qeverisë. Edhe për gjatë 24 orëve të fundit, ritmi për hapjes së COVID-19 në vendin tonë vjen të jetë i ulur, krahasuar me shifrat e pak ditëve më parë. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, nga 2184 testime kanë rezultuar pozitiv 553 qytetarë, ndërsa kanë humbur jetën fatkeqësisht 9 persona të moshave nga 52 deri në 81 vjeç. Në 24 orët e fundit janë shëruar 514 qytetarë, ndërsa në 4 spitalet COVID si pas raportimit zyrtar, po trajtohen 309 pacient, 22 janë në terapi intensive, nga cilët 9 të intubuar. Ambasadorët e Bashkimit Evropian u informuan lidhur me përmbajtjen e ujdisë tregtare post-Brexit të arritur me Britaninë e Madhe. Në dokumentin prej mbi 1200 faqesh është përcaktuar rregullimi të drejtave të peshkimit si dhe shumë çështje të tjera. Bashkimi Evropian në punë edhe gjatë festave. Ambasadorët e 27 vendeve anëtare u informuan për marrëveshjen tregtare post-Brexit të arritur me Mbretërinë e Bashkuar. Ata mbajtën në Bruxelles një mbledhje në ditën e festës së Krishtlindjeve. Krye negociatori i Unionit Michel Barnier prezantoi ujdinë volosur pas bisedimeve e sfilitëse disa mujore për të drejtat e peshkimit dhe rregullat e biznesit. Ligjvënësit britanik do të votojnë akordin në parlament më 30 dhjetor, një ditë para se vendi të largohet nga rregullat ekzistuese tregtare. Dokumenti me mbi 1200 faqe përmban rreth 800 faqe me anekse dhe futnota, sipas asaj që raporton BBC. Partia Laboriste në opozitë njoftoi se do ta mbështesë ujdin pasi është e vetmja alternativë largimit përfundimtar nga BE duke shmangur kaosin.
Kjo nën kupton që miratimi nuk do të jetë një problem. Megjithatë, marrëveshja duhet të aprovohet edhe nga Parlamenti Evropian, gjë e cila nuk pritet të ndodhë përpara vitit të ardhshëm. Kjo nën kupton se ajo do të aplikohet në mënyrë provizore deri në marrjen e dritës jeshile edhe nga BE. Sipas raportimeve të mediave britanike, në UE është rregulluar e drejta e peshkimit, si dhe është rënë dakord që Londra dhe Brukseli të mos vendosin tarifa shtesë për shkëmbimet tregtare. Një libër për politikën dhe zhvillimet diplomatike e Gjermane si një mesazh edhe për politikën dhe shoqërinë shqiptare. Përmes së kaluarës mund të mësojmë si të ndërtojmë një të ardhme më të mirë dhe libri i ri i ambasadorit Bashkim Zeneli rrëfen pikërisht ngritjen e Gjermanisë pas vitit 45. Berlin 1945, maji fitores, është titulli më i ri që i prezentohet lexuesit shqiptar. Një histori lirie vjen e rëfyër nga ish ambasadori Bashkim Zeneli. Nja dy citatet edhe të Willy Brandtit edhe të Helmut Schmidtit, të dy kancelarve të njohur, i pari edhe nobelist, që paqja nuk është gjithçka, por pa paqen nuk bëhet asgjë. Nësa Helmut Schmidtit thot që edhe në kohë paqe betejat vazhdojnë, po janë beteja pa monumente, pa buste përkujtimore, pra pa njerëz të rënë në luftë. Libri rrëfen se si Gjermania pas luftës nisi ndërtimin e vendit që ka tani, përmes disfatave, ndoshta më e rëndësishmja që prekte edhe vendet e tjera, ishte çlirimi nga një regjim si nazizmi. Edhe presidenti i Gjermanisë sotëm, edhe përgjithsisht politikanët, për mënyrë të veçantë ish presidenti gjerman Weizsäcker, nuk është cituar aty, thot 8 maj është çlirim edhe për ne, 8 maj is befrajung, edhe është çlirim edhe Gjermanet të ndjenë çlirimin nga regjimi nacional socialisti i Hitlerit. Naturisht nuk e ndjenë që ditën e parë e duhet rokitën. Por kjo është vetëm një pjesë e asaj çka do të gjejmë në këtë libër të diplomatit Bashkim Zeneli. Pasi dokumentimi i ngjarjeve që kaplojnë Gjermaninë asaj kohe është një kërkim i madh në arkiva, pikërisht për këto ngjarje që vijnë ndoshta edhe si një mesazh për politikën shqiptare. Këtu kemi mbritur në fund të ditarit në mbrëmjes në Atlas CNN. Përpara se të ndajemi, si gjithnjë, kujtoj të klikoni dhe faqen tonë të internetit, do të gjeni aty zhvillimet kryesore të përditësuara nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë, miru pasur.